Është kohë të flasim për turizëm, do t'i referohemi sezonit turistik veror të vitit 2022 dhe kemi disa lajme të mira, por dhe të këqija për të sjell për ju. Lajmi i mirë është që ne do të kemi shumë pushues që do ta frekuentojnë vendin tonë, që do të vinë nga tregjet europiane dhe më tej. Dhe lajmi i keq është që sërish ka probleme në çatin tonë të turizmit, të cilat vit pas viti duket sikur bëjmë hapa pozitiv dhe sillim progres, por ende nuk konkurrojmë me ata që janë aktorë të rëndësishëm të turizmit në rajon. Për të folur sigurisht për sigurinë në plazhe sot dhe për kujdesin që do të kemi për ata turistë të huaj që zgjedhin Shqipërinë, kemi të ftuar në studio zoti Robert Neçaj, zëvendës president i Federatës së Vërtuesve të Plazhit. Mirëmëngjesi, mirë se vjen. Kur them lajmet këshia, i referohem gjithmonë ligjeve që parashikojnë sigurinë e plazheve. Jo më larg se dje, unë me kujdes kam parë atë, le të themi, kuadrin ligjor që rregullon raportin këtë rast të vërtuesve të plazhit me turistët, biznesin privat, hapësirat publike dhe institucionet shtetërore që duhet ta mirëmbajnë këtë marrëdhënie. Dhe ka shumë parregullsi që është e vërteta kur e krahasojmë realitetin, çfarë ne prekim çdo sezon veror, duke qenë se kemi dhe numrin më të lartë të turistëve. Po nis me pyetjen e parë. Çfarë detyresh ka një vërtues plazhi dhe mbi të gjitha si po e presim të sezon turistik? Ai kemi kapacitet dhe dhura. Atëherë vërtuesi i plazhit detyra e parë, e cila ai njihet dhe gjatë trajnimit në kursin tonë si vërtues, është vërtetim shpëtim. Pra ai nuk duhet përzihet në punë të tjera, pra vetëm në pjesën e vëzhgimit të personave që janë në ambientin ujor, gjithashtu edhe në hapësirën toksore. Së dyti, ai duhet pajiset me bazën materialet nevojshme për të shërbyer pushuesve gjatë nevojave që mund të jenë pa parashikueshme në vendin e punës. Ai duhet ketë bazën materiale kufizimin e detit që janë bovat, gjithashtu është dhe pajisja notuese që ndihmon vërtuesin të ndërhyjë në rastet e nevojshme që është B-Watch. Është kutia ndihmës së shpejtë. Duhet në momentet kur ka dëmtime të tyre bazës materiale që ai ti rifreskoj dhe ti përkujdeset për këto materiale, në momentet kur sipas ligjit në ambientin ujor futen mjetet lundruese, si janë jet skit e tjera tjera, duhet të raportoj pranë organeve kompetente, sepse është burim rreziku për pushuesit. Gjithashtu edhe në momentet kur deti ka sjell lënd toksike, lënd të rrezikshme, gjithashtu duhet të raportoj edhe pranë Ministrisë të Mjedisit që pushuesit mos rrezikohen nga këto. Gjithashtu edhe kryesoria është dhe mbajtja uniformës që është identifikuese. Çfarë të dallojmë kush është vërtuesi i plazhit? Në fakt ndonjëherë kemi patur problematika me mbajtjen e uniformës, janë gjëra që pushuesit i shohin vit pas viti. Faktikisht arsyeja që ndoshta edhe vërtuesit ose pushuesit nuk arrin të evidentojnë një vërtues është sepse shumica e plazheve nuk janë të pajisura me vërtues. Po edhe në rastet e tjera është kur vet neglizhenca e vërtuesit, e cila për këtë fakt këtë vit do ketë edhe penalitete, që Komisioni i Disiplinës i Federatës është ngritur dhe do evidentoj gjitha rastet ku vërtuesit do kenë dëshkëlje në punës. Robert, sa lojë bregdetare kemi zakonisht brenda një sezoni dhe në momentin që bëhet shpërndarja atyre në përqytetet të ndryshme bregdetare, ka një rregull të caktuar? Subjektet janë ato që shfaqen interes për ta pasur vërtuesin në plazhit, kuptohet që do të jenë edhe bashkit si që kanë plazhet publike, për fat keq bashkit nuk janë të interesuara deri tani fare. Pra janë vetëm subjektet që kërkojnë të kenë sigurinë bregdet, subjektet private. Numri i vërtuesve aktualisht jemi 1150 vërtues. Pritet që të jemi në rritje sepse po kryejm kurse në gjithë Shqipërinë, qytetet bregdetare. Shpresojmë që numri të rritet në mënyrë sa më të lartë progresive. Robert, kuadri ligjor parashikon që çdo 80 metër vi bregdetare lineare të ketë një vërtues. Ne nuk e kemi parë ç'është e vërtetë një vërtues në çdo 80 metër. Përgjegjësi që i takon në këtë rast subjektit privat që posedon plazhin për një sezon tashmë me lejet e reja shkon edhe në 3 vjet, jo vetëm një sezon të caktuar, apo dhe pushtetit lokal. Lejet është përgjegjësia që ne nuk shohim një vërtues aty. Lejet aktualisht janë 5 vjeçare për bregdetin. Përgjegjësia tagri kryesore, e cila nuk plotëson nevojën e bregdetit, me vërtues është agjencia kombëtare e bregdetit. Ajo ka të drejtën ligjore të monitorojë dhe të raportojë plazhet që kanë dhe nuk kanë vërtues. Pra ajo jep një plazhet regjistrohen tek AKB-ja që duhet të ofrojnë shërbimin gjatë sezonit veror. Në moment AKB-ja shpall plazhet e lira. Në këtë moment secili intereson që të ketë plazhin e vet. Por ndërkohë që X-i ka një plazh, duhet të ketë edhe një vërtues. Që do të thotë, nëse AKB-ja hap një plazh pa vërtues, do të thotë që është në shkelje të plot ligjit. Ne masa thjesht VKM-ja për ne është trajnimi dhe licencimi i vërtuesve. Ne nuk kemi tagër ta detyrojmë një subjekt që ta marrë një vërtues. Dhe përgjegjësia mbetet subjektit. Sigurisht, s'pari bën ta ke bëja, sepse ajo është komplet shkelje plot ligjit, kur ligji thotë ti duhet ta detyrosh subjektin që ta marrin. Pastaj edhe tek subjekti se thotë pse hap një plazh ndërkohë që nuk ofron siguri.
Ndërko, Robert, është rritur kërkesa edhe rëndësia e një vrojtuesi apo një roje bregdetarë si që njohim ne me kalimin e viteve? Shifrat flasin vetë, vitet që ne kemi, që operojmë në bregdetin shqiptar, mm-hmm. faktikisht janë shumë kohë shkurtër. Mm-hmm. Kuptohet që ka qenë edhe veshtesia jona për ta futi këtë profesion të ri në Shqipëri. Mm-hmm. Përderi sa e sot jemi 1100, është një arritje federatës e jashtë zakonshme, sepse nuk mendoj që do ketë një profesion të ti në Shqipëri për të siguru jetën e pushuese, mendoheshin që do ishin policët bashkjak, po ata mm-hmm. janë një shifër reduktuar që do të thotë se mbulon do gjithë vijen. Plus ata sot përgatiten të heqin rrobat bën gati, njeriu i ku aq punë sekonda mm-hmm. është aty. Në vitet e kaluara kanë qenë më pak nëse flasim kanë me qenë, shifra? Ja, po. Ka afërsisht po t'jap edhe me shifra, mm-hmm. në vitin 2017 që ne dhe kemi filluar operimin Bregdet kanë qenë 25. 25 po, vetë, që kanë qenë edhe në Shqipëri. Po, vitin e parë. Ne jemi krijuar në 2016, mm-hmm. në 2017 ne jemi bërë anëtar të Federatës Ndërkombëtare të International Life Saving, mm-hmm. që operojmë dhe mbi rregullat atyre në vendin tonë. 2017-2018 u rritëm me 250, 2019 shkojmë me 500 dhe nuk po jap gradualisht, mm-hmm. po sot jemi me 1100 që presim të kapim një shifër besoj të lartë. Ndryshim shumë i madh. Pra një rritje. Hapa pozitiv në të rast dhe sami që ka, po themi dhe të rinj që drejtohen të drejtë si profesioni, i cili mund të konsiderohet dhe i panjohur në vitin 2017. Ndërkohë, kemi një turist të huaj, kërkues dhe të zgjuar në zgjedhje. Përpara se t'i ofrojmë struktura elitare, duhet t'i ofrojmë siguri për jetën dhe plazhet pastra, po flasim për plazhet që i përkasin kategorisë Blue Flag, që në Shqipëri, me sa ne dim, nuk ekzistojnë. Ne nuk e kemi marrë të drejtën e këtyre plazheve. Dhe jo për pastërtinë e plazhit, por më tepër për kushtet e tjera që duhet plotësojmë. Çfarë po ndodh me ne? Pse turisti huaj nuk e përzgjedh Shqipërinë ndoshta edhe për këtë arsye? Blue Flag është kategoria e cila e rrit turizmin veror dhe bregdetar mm-hmm. në elitë, si tu është maja e arritjes së turizmit. Blue Flag-u ka disa kriterë që ti ta përfitosh Blue Flag-un. Nuk mm-hmm. është se e japim ne, pra Blue Flag-u jepet nga Evropa. Është një kriter që e jep Evropa. Ne në Shqipëri për fat keq akoma nuk ka një Blue Flag. Mm-hmm. Që do thot momentin që turistat nisen nga Evropa për të hyrë në Shqipëri dhe shohin hartën e botërore mm-hmm. që duhet të hyjmë në Shqipëri, po a ka shërbimet atëro Blue Flag-u ofron cilësinë e shërbimeve. Pastërtinë e ujit, mm-hmm. ka hapësirat për ofrimin e shërbimeve për gjitha persona, për gjithë personat, si dhe personat me aftësi të kufizuar. Mm-hmm. Pra ka si pjesën e rampave që janë tek hotelerit, mm-hmm. gjithashtu dhe pjesa e drasave që i lejon këta personat futen me shëzlon pluskus në ditë. Mm-hmm. Pra për fatkesh në Shqipëri akoma nuk ka, është një test që po bëhet në Palast në jug, mm-hmm. dhe shpresojmë që të jetë i pari që do ta marrin Blue Flag-un. Robert, nëse flasim për jugun, në fakt duket se atje nuk ka kaq shumë vrojtues të plazheve sa ndodhen në pjesët e tjera të vendit. Është diçka që në fakt ne e kemi vënë në report, është e vërtetë, pra edhe ju në momentin që shikoni se si do të shpërndaheni gjatë sezonit veror, keni vënë re që ka më pak jugu se sa pjesa tjetër? Faktikisht në Shqipëri nuk është se ka një shtrirje, diku më shumë, diku më pak, mm-hmm. pra varet të gjatësia vijës bregdetare. Nëse jugu ka një vijë të shkurtër bregdetare, do të thotë që ka edhe një numër që i përshtatet mm-hmm. asaj vije bregdetare. Nëse Shëngjini ka 26 km vijë bregdetare, aty ka vetëm, se po flasë konkretisht, ka 80 vrojtus, po që mm-hmm. do të thotë është një treta, duen 220 janë në stacion e plajji. Pra 240 me 80 vrojtus janë një treta që plotësojnë mm-hmm. nevojat për të ofruar sigurinë, flas konkretisht për Shëngjinin. Më imagjinoj edhe për pjesët e tjera. Flasim pak për një problematik tjetër që shoqëron profesionin tuaj, kozgjatja e sezonit. Që do thotë ju punsoheni apo angazhoheni këta të rinj të cilët e zgjidhin të profesion për vetëm 3 muaj duke qenë se sezoni turistik apo fluksi më i madh që ne kemi i përket kësaj periudhe. Çfarë ndodh me të rinjtë e këtij profesioni në pjesën tjetër të vitit? Dhe mos ndoshta duhet të shkojmë për te sezonit turistik edhe për vrojtues të plazheve, mos jemi le të themi subjekte që ne mundohemi të kemi strukturë vetëm në momentin që kemi pushuesin aty. Turizmi bregdetar në Shqipëri ofrohet vetëm për këtë periudhë. Nuk ka se ka një periudhë që të fillojë që në mars dhe të mbarojë në tetor. Janë shumë të rralla të subjekte që kanë të aftësi të ofrojnë të shërbim. Brezi i ri në Shqipëri për fat mirë janë studentat, ata që e shfaqin dhe kërkesat më shumë për të punësuar sepse kuptohet gjatë vitit janë edhe në punë dhe punojnë 3 muaj sezon veror që të paguajnë edhe shpenzimet, po aq është ndoshta edhe dëshira e tyre që të punojnë. E qartë. Robert, ndërkohë, kemi problematik tjetër për sa i përket edhe mjetave të punës që ju duhet keni apo qëndrimit në kullat e vrojtimit. Ka gjëra që ju mungojnë ende dhe le të themi nuk është plotësuar e gjitha kjo?
Në momentin që u shpall ligji, subjektet si fillim ndërtuan kullat. Po ndërkohë kullat pa vërtus nuk kanë asnjë lloj vlere. Pastaj, okay, po marrin një vërtus, po një vërtus në shkeljet ligjit plot, hapi më shumë se sa një plazh. I dha drejtën disa subjekteve që të hapin plazh. Ndërkohë që ai do të mbuloj vetëm 80 metra, që thotë VKM-ja. Pra janë shkelje pas shkeljesh. Ndërkohë që vërtusi, nëse punësohet dhe nuk ka bazën materiale, gjithashtu ai do të penalizohet për mungesën e bazës materiale në rast kur duhet ndërhyj. Pra duhet ketë pikën e vërtimit, pikë, jo kullë, se kullat janë për oqeanet, për qenë se janë dalgës shumë të mla. Këto janë pika vërtimit, thjesht duhet ketë një vend që të dalojnë nga qatrat e pushuzve. Një uniform unifikuse, të ketë qantën me vete të ndime së parë, bejoqin. Këto janë baza e pajisëve që duhet ketë. Po, pas taj nësaj ka lukë, se të blej surf, të blej pajisë ekstra, ato janë brenda shpenzime të tyre. Robert, ndërkohë ne folëm për subjektin, folëm për instancat e caktuara shtetërore, folëm edhe për vërtuesit, por nuk kemi folur për qytetarin. Nëse kemi një qytetar më të edukuar, po themi për të shpëtuar qoftë edhe shoqëruesit e tij në plazh. Kemi parë shpeshherë raste heronjsh që në mungesë të vërtuesit të plazheve para viteve 2017 të paktën, është dashur një qytetar ta bëj këtë rolin e heroit. Duhet kemi edukim disi më të hershëm, ndoshta edhe për të shpëtuar jetë. Ne marrim një edukim për të shpëtuar jetë vetëm përpara se të marrin patentën, është një kurs i shkurtër i cili zgjat vetëm pak ditë. Ndoshta do duhej që ju t'jeni prezente edhe në shkolla për të dhënë disa mësime në lidhje me shpëtimin e jetës. Ky është një projekt ide që po mendojmë ne si federatë, ta kalojmë edhe në gjimnazet. Po rasti që the që familjarët kanë ndërhyrë për shpëtu, kanë qenë edhe vet familjarë që kanë mbetë viktima duke shkuar për të shpëtuar. Për shpëtu njërin kanë mbetë 2 ose 3. Pra roli i vetuesit është sepse në moment ndalën familjarin që të hyjë, ndërkohë që ai nuk është i trajnuar për të dhënë atë ndërhyrje. Gjithashtu dhe është e sigurt shpëtimi i atij që po rrezikohet, sepse ky është i trajnuar për gjitha teknikat që të përballet me rrezikun. Pra familjarët është mirë që mos ndërhyjnë. Gjë që zakonisht ndërhyjnë edhe është pak problem pjesa e vërtuesit që t'ia dëgjojnë fjalën, sepse dikush e shef si polic ose dikush e shef si diçka të pavlerë. Po ndërkohë ajo është vlera më e madhe që ka stacioni plazhit. Si reagojnë Robert? Nuk pranojnë që të largohen? Ka raste që kundërshtojnë. E kundërshtojnë vërtetësin, ka raste që deti janë tre flamuj, jeshil i verë dhe i kuq. Në bazë të flamujve ne tregojmë dhe rrezikshmërinë që duhet frekuentohet brek deti ose jo. Kuptohet që tash është dallg shqiptarët e shfrytëzojnë që të lahen faktikisht. Është një fakt që është për të ardhur keq. Po ndërkohë aty dallga të merr me vete dhe pastaj prit ku të dalësh. Ose rrymat, ose gropat e tjera, dhe po mbeta aty, vërtetësi duhet të ndërhyj pra mban përgjegjësi, po që duhet të ketë autoritet në momentin që shfaqet një rrezik që ta parandaloj. Puna jo është ta parandalojmë rastin, pastaj kur të ndodhin, si thonë, lutë Zotit që t'ja dalësh, është shumë e vështirë. Mirë, Robert, ne të falenderojmë shumë për kohën tënde, ju urojmë një sezon të qetë, me sa më pak incidente, dhe kjo jo vetëm për imazhin tonë, por edhe për jetën e njerëzve. Faleminderit. Ndeshëm.